Atëherë po filloj nga kjo e fundit dhe në fakt Flori e përmendi pak më parë që kur ishte në Vjos ose edhe në lumenj të tjerë ka parë sacsi të mëdha qesesh. Unë dua direkt i bëj një ftesë të drejtë për drejtë Florit që të na ndihmoj në zbatimin e ligjit që ka nisur në 1 qershor me të cilin kemi ndaluar përdorimin e qeseve një përdorimshe. Flori është figurë e njohur në publik dhe shumë e dashur dhe është shumë e rëndësishme kur figura të cilat ndiqen nga publiku të artit, të sportit, të ekranit, na bëhen krah jo ministres, jo qeveris, por iniciativës që ka që është një iniciativë globale për ndalimin e përdorimit të qeseve një përdorimshe të cilat jam shumë dakord, nëse nuk veprojmë Flori thot ta zgjerojmë më shumë për veshjet apo. Po, ta mbaroj. Filloj. Jam shumë dakord dhe në vitin e ardhshëm ne pikërisht kemi plan që të vazhdojmë me shishet. Por Flori duhet të kuptojë një gjë, është shumë më e lehtë të pastrosh qindra kilometra sipërfaqen territor, siç po bëjmë çdo ditë, sesa të pastrosh këto 10 cm që kemi brenda mendjes tonë, të cilat duhet të ndryshojnë mentalitet. Dhe këtë që nuk e bën dot vetëm shteti, as nuk e bën dot vetëm një ligj, nëse gjithë shoqëria nuk reagon. Secili në ato postimet e veta që ndiqen nga shumë simpatizant apo tifoz sipas kategorisë, përdorni të paktën një postim për të thënë dhe për dhënë këtë mesazh. Ne po e bëjmë këtë fushat sensibilizimi dhe unë bëj një thirrje edhe në ekranin tuaj për një koalicion shumë më të madh të medias, të aktorëve, të artistëve, mos ta për ta bërë këtë në mbrojtje të shëndetit të fëmijëve, sepse gjithçka hidhet në lum, shkon në det. Edhe mbas edhe një gjë tjetër që është dhe më e rëndë se sa kjo. Nuk e di a e dini, Besiana me siguri e di që të gjitha bashkitë, të gjithë shatrat buzëvjosës, ujrat e zeza i derdhi në Vjos dhe nga Vjosa shkojnë në Adriatik. Kjo është arsyeja pse kemi filluar punën me Bankën Botërore për të ndërtuar me një investim të madh të gjitha impiantet e trajtimit të ujrave të ndotura në bashkinë, në bashkitë përgjatë Vjosës, se nuk mund të kemi një park kombëtar të Vjosës së egër ku të gjitha ujrat e ndotura derdhen aty. Pra shumë më kompleks e kuptojmë projektet që investimet. Kjo ishte për të dhënë dy iniciativa.